një. Ta thamë deri tani. Kush? Ja pra këtë, Heidin edhe Benjatin. Ore, po të them, kush këtu ka ardhë deri në finale, Po, vetëm prej karakterit, jo prej lojës. Ore, po të them finale, se fituese edhe sikur të kishin ardhur, do kishin fitu. Po të them kush ka ardhur deri në finale. Po, Do të thënë që këtu brenda dhe po të jesh thjesht një natyrë shumë e bukur. Janë pakicë më. O, ti Rogert je i trash. 18 veta, Je i trash. unë jam i trash, faleminderit. Po. Po në qoftë se unë jam i trash, Po. dhe ti merresh duke bisedu me mu, je dopjo e trash. Jo, dua të t'jap Pra, para se ta dije. ofendosh një tjetër, Po. mendo për Duhet veten t'jap- dopjo. Po këtu, ç'a do me këto flasëm këtu? Ja, pra. Po me ty do flas, nëse kaq është Po pra, shtëpia. me mu pra, po. Po pra, nëse ti je i Po, në qoftë trash, se unë jam i trash, me ty do ulem ti je dopjo e përballë. trash, e kupton? Po ç'a të bëj unë, të si ki do Po të tash, bush, ç'a të edhe bëj ty 7 ditë do tash? jesh me Se mua. s'mundesh ti për me majt. Ti unë të thash, ti, Komunikimin. këtu njerëz Pra, ka njerëz po që pra, nuk kanë dy tregu njerëz, të tha, gjitha dy njerëz, jo, dy njerëz. dëgjoj edhe një Te nga e dyta fillimi. nuk ram Që dakord. nuk i kanë tregu të gjitha Edhe ngjyrat dhe Dejan janë Ishaj, jashtë. Dhe çka ti ka the, bërë? Dakord, jo pra. prej gjithë ngjyrave, Ajo ka qenë jo prej skufe. gjithë ngjyrave, po s'kan lut një lojë të mirë, Skufe the ti. dinake. A dëgjon Marti, a dëgjon? The po jo folëm të me gjitha kolegun ngjyrat, tonë. po the s'kan tregu një lojë të bukur këtu brenda. Po pra. Dhe thash këtu brenda në Kush edicionet ka më thanë përpara. një lojë të bukur mi? Sa po e them Njeri, tash? më njeri, thash. Të thash, ka njerëz që s'i kanë Se tregu djeli dot natë me të i gjitha përmendin të ngjyrat. djerët, Lona dhe Juela. Ore, më dëgjon që që the ti O, kanë Zot, dash me kush zënë ignorant venin ta. komplet, O zot. E Le, kuptove? mos diskuto. Ato kanë dash me zënë venin ta the ti. Budall Dhe si ja po. kanë falë the. Po. Qa ke pas ti për Api t'i falë rrugën, atyre? po, ke shumë Që të drejt. pas kanë Ani, bërë ke ato shumë keqe. drejt. Mu të keqe Po asgjë pra, se që ku ti janë. qa si ke ofenduar Ore, ato? ku janë Qa sot? nuk i ke Ku janë ofenduar? sot? I përshëndes, Ti. ndoshta njëra është Ja, në New York, shife, tjetra është ja në shtëpi pra, kjo vet. nuk Po ndihmon pra, ty. ciao. Nuk ndihmon kjo ty. Qa them unë? Unë them si kanë Ja, pra, tregu nuk gjë ndihmon. dot gjitha ngjyrat njerëzore, kjo thotë jo më i motor, ato nuk janë këtu se s'kan tregu dot një lojë. E kanë tregu Dhe të me thash- njeriun ato, por s'kan pas strategji loje, pra ne Dhe nuk të kam thash, mbijetu. ka tregu edicione më përpara që po t'jesh aq interesante Po. dhe si karakter, Po. dhe funny, dhe Po, pozitive, kanë arrit deri në finale. Po, e e? kanë tregu në për edicione tjera. Arbri, Do të thonë që Arbri, ato tha. e kanë bërë fake. A dhe nuk flasim kanë për, qenë kur a flasim për vërteta. Hedin, Dëgjon. se Po flet për edicionin mu. e parë se kam, se Arbri ja kam, tha, se kam pas shumë. Tina, tha, Atëherë, ti ta se thot- meriton finalen. Atëherë, Heidi ka pas Se- historinë Roze me Romeon. Arbri A e ka ka tha ti se marrë, meriton e, finalen. Se ka majt E Heidi. tha Kështu që je ka Pas me fitu pas Romeo, finalen e pas dashuri. argumenta. Nuk ishte Heidi këtu. O, Selin. Historia dashurisë që ka marrë këto dy. Mos u dashuroni, se s'do Rogerti. Ti je nga ato meshkuj. Po, ajo ka dashuroni, qenë se s'do Rogerti. Që gratë Mos u dashuroni, se s'do Rogerti. Burrat, kupton? Kush Nga ato më? meshkuj je. Jo më goci të para gjyku. Ajo ka qenë super funny, e kemi Oj, ndjek, goc, lena maj super fani, qa fani, unë pa tem ka Një, pas batutat më të historinë bukura Roze me të Ore, Romeo. vlerësoj njeriu, re. Ajo ka qenë pika më e fortë. Nuk vlerësoj kafshën si puna jote, re. Po shka një Ti një nga ato Kjo meshkuj që është tjetër mendon gjë pastaj. se përpara Që në ke ti jetë, në interesa garë, në çdo për me gjë, pat të mirë me ndihmojnë te. burrat, Atje të more gjë pastaj. vesh, pusho tani A se kupton? je, E, je. ke. A e kupton që Ke ti je interesa. si brenda dhe jashtë njësoj. Po. Bravo, Për sa shyqyr pra kohë ti more thua vesh. Që atë e ka sjell historia Roze Po, me po, Filanin, opinioni e, tregon po, që je lloj po, mashkulli qa problem? që mendon që Po jo, femra me jo, në nuk jam. jetë ecin Po jo, për me jo, burrave. ja, po A e lloj mashkulli e, pa. Jo, jo, A e lloj jo, mashkulli e. Po pse nuk thua që Mashkulli po, ulët, ajo ka i ulët. qenë Po, botën e jashtë se ka bën çfarë dhënë dojnë po, ajo, i që ulët. Big Brother. A e shikon A sa i kuptove më zi çam të je, thanë, je i botën e zi. jashtë kam Po, punë po. me te. Je i zi. E kuptove? Ai njeri Unë dash cekët, me. opinion për Po pra, lojën imagjino, e unë tyre. si vajzë, Po, e njeri unë si vajzë, cekët, e. as nuk më ka hyrë Ne, fare në unë, mendje. Hajde para E kisha vajza, harru fare. para femnat, E kisha që ti je harru fare para, që ajo ka që i pas ke ofendu histori femnat. Roze. Ja, je ti i pari. Kur të shofin ty, I pari je ti. Mos e paça një I pari je ti. As nuk don me të pas si shembull. Po. Vajzat e Shqipërisë, Do ta E ke nuk don me sigurt pas si që po flet për shembull. veten. Dhe është turp për ty, E ke sepse sigurt. Ke forca shumë të forta për tregu një forcë, forca një shumë vajzë të shumë të forta. fortë. Jo, më ku gjë Vetëm këtë duket sikur flet për veten. Jo, Ke forca Është shumë të marrë forta. për Po ty, për shku veten, që bën që s'du me pa me sy Ke femra forca shqiptare. shumë të Kur ti forta. i ke shajt femnat merditore shqiptare. Bravo. Moj, Bravo. s'di ç'a me thanë se Me s'u çka? shaj. Nuk mundem më. Ja, del vetvetja që sa me nerva, edhe flet për veten Vajza vet. shqiptare doli nga shtëpia. Mundem. Ja pra, ja. Ndoshta ti do ta fitosh kurrë. A, Nuk me nga zo po shtëpia pres, do dalësh, me zo po po ndoshta pres, do ta me zo fitosh po kurrë. pres. Ja do ta shoh. Me zo po As ti pres. si përfa